do ta shtojë edhe në Kosovë. Do thotë jo, unë nuk e lash Kosovën, unë e hoqa Kosovën sepse po fokusohemi tek po e di, ajo është lapsus që mund të ndodhë. Por sidoqoftë realiteti ka qenë i tillë, do thotë Willem Burns një diplomat karriere, po tani shef, do thotë i CIA-s i shërbimit, do thotë mund të them nishit në botë. Gjeopolitika botërore ka ndryshuar shumë. Do thotë fatkeqësisht sot në botë kem dy vatra të krizës që mund të kanosin sigurinë e përgjithshme edhe me format e luftës jo konvencionale, do thotë të armëve strategjike. Unë besoj që kjo nuk do të ndodhë, mirë po realiteti është që sot bota, do thotë lufta në Ukrainë ka 22 shkurt i vitit 2022, po jemi në vit, kemi hyrë në vitin do thotë të tretë dhe kuptohet lufta në lindje të afërt, apo ma konkretisht tensionet në lindjen e mesme që do thotë janë vatrat të cilat mund të ndezin gjithë globin. Sepse interesat mund të them të gjitha fuqive, sidomos atyre të forcave ruso-aziatike, në këtë rast të Kinës, janë për krijimin e një rendi të ri botëror. Por ardhja e shefit të CIA-s në Bosnjë, Serbi dhe Kosovë, do thotë dy ditë nuk janë pak një shef i agjencionit pa të fortë botë të rrinë në Kosovë, dhe po esenciale, ato janë gjona teknike, sorry, teknik, po esenciale është që mesazhi i Burnsit në këtë rast ka qenë që të ruhet stabiliteti dhe të largohet ndikimi dhe influenca ruse, sidomos në Serbi dhe në entitetin sërb në Bosnjë dhe Hercegovinë. Ju keni parë që Milovan Dodik ka tërhjekur deklaratat që asnjëherë nuk kam qenë për secesion. Secesionin nuk e kam. Zoti Bilali, plotësisht dakord që Dodiku u tërhoq me bish ndërshal, siç thot populli, por nga ana tjetër ne po shohim një Vulin gjithmonë më të galvanizuar, ne shohim një Dačić gjithmonë më aktiv në vizitat e tij në Kinë. Prandaj ja u bëra pyetjen për të arritur këtu. Kemi dy qendra, presidenti Vučić vazhdon të luajë me dy karrige, me dy porta, me dy kapele, si të dua mund ta quajmë. Por cila nga këto qendra do ta fitojë betejën me Serbinë? Shkurtimisht ju lutem. Po ti që ti jam konciz, do të thotë Serbia mund të them një çik para, unë po me dims sekretarin për rritje ekonomike dhe energji të SBA-ve Jose Fernandez, do thotë ka qenë një citat atje një fjali që jemi afër do thotë të partneritetit strategjik. Do thotë Serbia ka po diç hapa në aspektin edhe në perëndim, arsyeja është që perëndimi nuk do shërën në Serbinë, ta lejoj të jetë në krajën e lindjes. Mirë po, une besoj që kjo trilaterale, ta që i kështë e karrigave të Serbisë, të ta mendonë psikologikisht e kanë një afërsi me Rusë kuptuar, mirë po një përkëdhelje kanë edhe në raport me Kinesë në aspektin ekonomik. Me perëndimi nuk je kundorë sepse din që janë të rrethuar nga aspekti të marri politikës sigurisë në Balkan, përveç Serbisë mund të them gjitha pjesë që rrethojnë Serbinë janë anëtarët e NATO-s dhe ka baza jashtëzakonisht të fuqishme. Këtë është e vetëdijshme Serbia. Mirë po, unë besoj që taktika e tillë dhe një Tito i ri që po don ta merr këtë timon Vučići, nuk e di sa do të ketë efekt. Unë e di që perëndimi e dim këtë lojë të Vučićit. Mirë po, perëndimi nuk është interesuar që Serbia ta merr anën edhe të jetë një ndes i konfliktit përmes Rusisë në Ballkan. Po, ambasador, të njëjtën pyetje. Ju keni qenë vetë drejtori i Shërbimit Inteligjencë Shqiptar, dini peshën e William Burnsit shumë më mirë se të gjithë ne këtu dhe ndoshta shumë të tjerë. Në optikën tuaj, cili është mesazhi që ai përçoi qartë dhe prerë në Sarajevë dhe në Beograd? Faleminderit. Se Kosova dihet që faleminderit, është së pari duhet të them që kam pasur privilegjin gjatë shërbimit tim në Shërbimin Informativ të Shtetit të jem drejtori i parë, në fakt zyrtarisht që i kam pritur ishë drejtori e CIA-s dhe në një vizitë zyrtare në Shqipëri. Të thoja dy gjëra. Zakonisht kur një drejtori i CIA-s shkon në një vend, kjo është eminiment pa dyshim diplomatik dhe sigurie. E thonë kështu është që drejtori i CIA-s përgjithsisht shkon të japë ose një mesazh suporti ose një urdhër, ose jo një urdhër, por të thosh një paralajmërim. Aha. Jep mesazh suporti për vendet të cilët punojnë bashkë, kanë një aktivitet përbashkët dhe duhet edhe një support i qoftë edhe moral, po përveç ati ka edhe mbrapa support. Nga ana tjetër, për vendet të cilët ose për shtetet të cilët përbëjnë
probleme sigurie për sigurinë kolektive të perëndimit, padyshim që atje jepet mesazhi që shikoni, ju jeni në synin tonë, ne dimë që po bëni jashtë atyre pritjeve tona në këtë rast, dhe unë besoj që kjo ishte eksakt se çfarë u dha nga Burns. Në kretë dukshme ishte ajo që tha pak më parë edhe vetë reagimi i Dodik, duke pas parasysh se sa agresiv ka qenë në të gjithë paraqitjet e tij, veçanërisht ndaj perëndimit, se sa hapur ka qenë kundër vetë ekzistencës Bosnjës së Hercegovinës dhe pa pritur paguajtur ajo të rroq. Se kanë bërë asnjë. Ishte diçka interesante, shumë interesante do thosha. Nga ana tjetër, e njëjta gjë ose e njëjti mesazh, por kuptohet në mënyrë më të moderuar, besoj unë, ka jashtë dhënë Vučić,